treg. Si ndryshoi sjellja e firmave? Kjo është pyetja ime. Çfarë elementë është vutur e ju që firmat nuk kishin më sjellje të bashkërenduar? Më lejoni ta shpjegoj unë, sepse kam qenë pjesë të dy proceseve. Në vitin, në mënyrë sa më koncize, se ka shumë deputet që duan. Në vitin 2020 ne hetuam për dy elemente. Para ishte abuzimi me pozitën dominuese, por u gjet që asnjëri nga ata s'kishte pozitë dominuese, sepse pjesa e tregut ndryshonte në mënyrë të vazhdueshme, dhe kjo është shumë e rëndësishme. E dyta ishte sjellja e bashkërenduar. Ne në atë kohë ose sekretariati në atë kohë analizoi çmimet. Dhe çmimet në atë kohë, në periudhën dy vjet e gjysmë të hetimit, ishin pothuajse ndiqnin njëri tjetrin dhe kishin një lloj sjellje të bashkërenduar. Pikërisht për këtë, dhe dua të theksoj që ishte çmimi ai që na çoi në këtë konkluzion që kompanit kanë një lloj sjellje të bashkërenduar. Dhe për këtë arsye ne kishim në atë kohë, pse nuk dolëm me gjobë që në atë kohë, kur tham. Ne kemi adoptuar një regulore, dhe ajo është... Një regulore nga... Nuk ndryshoj vendimin, ndryshojnë kushtet e tregut. Në më leoni të shpjegoj. Çfarë ndryshoj në 2021-in? Në 2021-in, çmimi grurit, në tregjet botërore rritet. Ose të paktën në periudhën që u morë në hetim në 2021-in, që ishte 2020 dhe 2021. 2020 dhe 2021 ne dim të gjithë që ka qenë periudhë pandemie. Dhe mos harrojmë asnjëherë që në periudhë pandemie dhe mendoj që edhe në media është përcjell ky shqetësim dhe ne kemi parë në gjithë televizionet botërore që kanë qenë shtete shumë fuqishme që kanë vuajtur edhe për bukë për shkak të mos furnizimit me grur. Ne nuk e kemi patur këtë gjë. Nuk po flasim për këtë. Ne po flasim e mbyllëm. Jo, e mbyllëm. E kemi mbyllur 2020. Zoti Spall. E kemi mbyllur 2020. Po flas, lutem vijo me përgjigjen e pyetjes, pastaj do pyesë vetë Zoti Spall. Po flas vetëm për 2021-in, çfarë ndryshoi në lidhje me 2020-ën? Po flas vetëm për këtë ndryshim. Ndryshuan tregjet tam. Ndryshoi pandemia, ndryshuan çmimet në tregjet ndërkombëtare. Dhe ne kemi, dhe po ta shikoni në raportin e monitorimit, kemi një tregues 3 mujor dhe po ta shikoni dhe në 3 mujor kemi fluktuacion të çmimit me një trend rritës për tregjet botërore. E kemi sjell edhe në vendimin e arsyetuar që kemi bërë për atë mbledhje. Dhe pikërisht ky ndryshim i kushteve të tregut plus elementet e tjera që ne nuk arritëm t'i gjenim dot, sepse po ju them që po në vijim të asaj që tha zoti kryetar, në vijim nuk elementi i çmimit në kartelet apo në marrëveshjet e fshehura është vetëm një pik ujë në oqean e cili nuk tregon në fakt çfarë do të ndodhte dhe më tepër kur ne kushtet e tregut na kishin ndryshuar. Duhet të shikoni për një periudhë më të gjatë se si silleshin këto kompani në lidhje me njëra tjetrën, nëse çmimet ishin të larta jashtë normales, por këto nuk ishin, sepse fitimi i kompanive në atë kohë ne na doli vetëm 1.5%. Kështu që ishim nuk kishin abuzuar me normën e fitimit, nuk kishin çmimet ndryshonin në tregjet ndërkombëtare, ishim në pamundësi të merrnim një vendim dhe vetmja gjë nuk kemi thënë ne në atë vendim, prandaj po ju sqaroj, as që do vëmë gjobë, as që nuk do vëmë gjobë. Kemi thënë që në këto kushte të tregut të ndryshuara dhe me këtë literaturë që kemi, ne nuk jemi në gjendje të japim sot një verdikt final për këto kompani.